Projekti i parë në tokë për eliminimin e dioksidit të karbonit në Bashkimin Evropian do të realizohet nga ndërmarrjet e ruajtjes së karbonit, Repair Carbon dhe Sequestra. Objekti do të ndërtohet në Francë dhe mund të ndihmojë Europën të arrijë ambicjet e saj klimatike, duke hequr karbonin nga atmosfera. Nisma holandeze e ruajtjes së karbonit Sequestra njoftoi partneritetin me kompaninë amerikane Repair Carbon, që do të thotë se karbonit do të kapet dhe më pas do të ruhet në magazin. Sipas Repair, zgjedhja është të mos përdoret ngrohje, por vetëm elektricitet, gjë që redukton konsumin e energjisë me 70%. Ruajtja e karbonit gjithashtu ka rreziqe sigurie, por kompanitë thanë se karboni do të ruhet në formacione gjeologjike nëntoksore, si akuiferet e kripur, dhe do të ketë një sistem gjithpërfshirës monitorimi, raportimi dhe verifikimi për të siguruar qëndrueshmërinë si dhe ruajtjen e përhershme të dioksidit të karbonit. Duke qenë se është një projekt në tokë, është gjithashtu më i lirë pasi eliminon infrastrukturën e kushtueshme në det të hapur. Ndodhet pranë Parisit dhe në rajonin Île-de-France, në Francën veri qendrore. Qëllimi i projektit është të heqë 100 mijë tonë dioksid karboni në vit deri në vitin 2030, me potencial për të shkallëzuar deri në megaton deri në vitin 2035. Përfaqësuesit e kompanive u shprehen se kombinimi i teknologjive të tyre përdor vetëm 0.6 megavator për tonë dioksid karboni të kapur, krahasuar me 2.5 megavator që përdorin pjesa më e madhe konkurrentëve.